O, Adem! A po do mysafira Eri? Po qysh jo, hajdni, hajdni. A je mirë, qysh je? Eri, qysh je? A je mirë, qysh je? Qysh je ti? Qe mirë, jo. Hajdni, bujrum, hajdni mrena. Po të kish ardh djali pi gurbeti, a? Po bre, erdh. Zot shyqyr që të ka ardh shnosh e mirë djali. Faleminderit. Oj, Fisnike, është Ademi kësajde. Ty be dul mi përcjell doktorin e s'u kthy hale. Tha po dal pak po eci nëpër katun. Mirë, ja pasabën. Ty be u mërzit fort, e tha s'po më rrihet. Jo vallaj, s'ka faj se s'po rrihet. Po ai nipi i Shabanit a boni ma mirë. Po, ma mirë pa.